Sot po diskutohet buxheti dhe na u duk sikur ata që prezantuat paktën për pjesën e bujqësisë kishin ngrënë gazetën Zëri i popullit kohës. Dhe na flisnin për propagandë dhe për atë që çfarë po i ofrojnë fermerëve shqiptar. Sot fermeri muzëqar, fermeri lushnjar dhe gjithë fermerët e Shqipërisë janë në ditën e tyre më të zezë. Në qoftë se vërtet doni të dini si është fermeri, hajdeni dhe dëgjoni hallet e tyre në protestë. Në qoftë se ky buxhet do të ishte aq i mirë sa ju premtoni, do të ishte aq i kolondrisur sa ju do ta bëni dhe plugun dhe parmendet na thatë në 3D këtu, hajde dëgjoni fermerët sot në Lushnjë, au pak ditë më parë në Lushnjë në protestë, se çfarë mendoj, çfarë mendimi kanë. Ju kanë kërkuar dhe ju kanë adresuar disa kërkesa dhe nuk e keni vënë ujë në zjarr. Minimalisht duhet i dëgjoni. Minimalisht duhet i dëgjoni, duhet me ta të bashkëpunorit i dëgjoni pavarësisht kërkesave të tyre legjitime, por në rast se nuk mund të implementohen ose të realizohen, të paktën bini një emërus përbashkët. Ju nuk e keni seriozisht me bujqësinë, ju po talleni me bujqet dhe me fermerët lushnjarë. Fermeri sot është në ditën më të zezë, sepse fermeri lushnjar nuk arrin do të dali në më të keqen barazim me atë çfarë mbjell dhe me atë çfarë pret. Por që të dali barazim duhet të ketë garant dhe shitjen, që nuk e ka. Por hedh produktin e tij. Kemi rastin e shalqirit, rastin e domatet, të kastravecit dhe të gjithë me radhë. Në Lushnjë, produktet bujqësore për fat të keq nuk kanë treg, sepse ato çfarë ju keni në program dhe për vitin e ardhshëm, për sëri nuk japin shpresë bujqësisë. Nuk duan gjë tjetër. Dëgjoni përpara se ta kaloni këtë buxhet. Dëgjoni, nuk ka asnjë gjë të keqe të dëgjoni. Jo me kokforcinë tuaj. Nuk mundet që drejtuesit e lindur në blok të marrin vendime për bujqet e fermerët që i kanë duart me kallo. Po, duhet shkoni te serat e tyre, të uleni me ta, pse jo, edhe një muaj të harxhoni. Të harxhoni kohën me këta fermerë, sepse realisht, jo vetëm që po i lënë serat e tyre të pambjellura, por po largohen gjithë nga vendi. Tregu shqiptar ka falimentuar, po ashtu dhe në eksport me këto incentiva dhe me këto kërkesa, apo me këto pike që po frusni në buxhetin tuaj. Ju thatë, po se keni parë mirë, ju thatë, fillimisht mu drejtuar një nga ministret, se ne kemi bërë magazina anës rrugës. Ju rroft kosherja, sepse bletët ishin të gjithë në protest. Sot dhe grumulluesit ishin në protest bashkë me fermerët. Ata janë më keq se sa fermerët në ditën e tyre më të zezë. Nuk ka nevojë fare me për kosheren, sepse realisht produkte nuk ka. Nuk ka treg, nuk ka çmim, po dalin me humbje. Ja, kjo është historia që thoni ju, se i keni grumulluesit. Po sot që bën grumulluesit bashkë, po, ato grumullues që ju gjatë gjithë periudhës së zgjedhjeve i përdoret për fushat elektorale. Asnjë nga ata grumullues atëherë nuk ka votuar për Partinë Demokratike, kanë qenë gjithë juaj. Pse sot nuk e duan këtë buxhet? Pse nuk i dëgjoni? Por shkoni në takim para 3 ditësh e thoni, shikoj 3.2 miliard kam për ju, ta rregulloj me njëri tjetrin, merrni telefon përpara se të hyni në bordin dhe i thoni, a mund të takojmë para takimit? Jo, sot ata, epse janë konkurrent në vdekje me njëri tjetrin, janë bërë bashkë kundër buxhetit tuaj. Nuk presin më që të gënjehen me i karamelet e juaja dhe mos të dalin në fund vitit. S'po gjenë më punëtor për të punuar në magazinat e tyre, sepse po ikin gjithja shtetit. Ja, pra grumulluesit nuk i keni më. Ato matan e këtij rrugës, ju tha shtrini kokën dhe mbrapa këtyre magazinave, se është shelqinte kalbër, prap nuk i dëgjohet. Ju thatë eksportuesit, por ne kemi eksportuesit, o pingat, dhe eksportuesit e ty kishit sot. Të gjithë eksportuesit i keni aty, sepse të gjithë eksportuesit sot kanë ngritur zërin, sepse ky buxhet i ka dhënë tra. Tra për para magazinave të tyre, sepse thonë më mirë të blejmë një produkt jashtë vendit, se po ta shesim dhe brenda Shqipërisë na shtohet prapë kemi 20% të vëshëm tepër. Dhe sigur me zero ta marrim do duhet paguajmë ne 20% për shitje. Kjo është e papranueshme. Kanë kërkesat e tyre. Ka që vështirë është që kjo qeveri, gjithë ta deputet majtë e djathtë. Por të vesh shkoni dëgjoni.
keni dashamirësinë. Po, një deputete ju e majtë ka pas dashamirësinë dhe ka gjuhë të bord. Po ka rënë vesh shurdhër këtu, sepse ministrja thot që unë nuk kam guximit i them kryeministrit. Po, sepse nuk më kalon ministrja financave. Kjo është ajo që i kanë thënë fermerëve takimit bordit të atyre që sot protestuan. A është e turpshme kjo? Patjetër që është e turpshme. Dhe unë emër të gjithë fermerëve lushnjar, sot duke qenë se kryeministri ndoshta ka pas punë i shkreti, nuk ka ndërmend t'i dëgjoj, po ja u lexoj kërkesat e tyre. Subvencionim direkt fermerit për njësit prodhimit me 10 lek për kilogram, i cili sipas fermerëve dhe gjithë atyre që kanë studiuar, është një instrument për formalizimin, që të paktën, si e dim të gjithë, që fermerët sot produktet agrobujqësore, si ato, por edhe mandarinët, avokado dhe fruta perime të gjitha, 90% të tyre janë informale. Bujqit apo fermerët i shesin pa fatur, dhe ju nuk e kontrolloni këtë treg. Pyesni se keni ministrë, këtu zëvendës ministrët bujqësie, si shesin mandarinën nga Saranda, bën e fatur? Absolutisht asgjë. I gjithë tregu është informal. Ja kjo do ndihmonte në qoftë se do të kompensohej fermeri. Nëse ju nuk jepni 10 lekë për kilogram, shkoni e flisni sa është mundësia. Sa ky buxhet garanton të këta fermerë. Ata janë të hapur dhe sot e ngritën. Ne nuk kemi kokë fort. Në qoftë se kërkesat tona nuk do të arrijnë ne të riqemi për një pjesë tyre. Por nuk mundet qeveria të bëjë veshin e shurdhër për këta fermerë. Kërkesa e dytë, stimulimi eksportuese nëpërmjet drejtorisë përgjithshme të doganave, sipas modeleve të rajonit me 3 lekë për kilogram. Po pra eksportuesit, ata që thashë që kanë vënë traun doganor, sepse po të shesim brenda vetes vet, pra në tregjet shqiptare kur ngelin disa paleta mall pa shitur, do duhet paguajnë 20% TVSH. Dhe kjo është e papranueshme. Kërkesa e tretë është bashkëngimi i shkallës së TVSH në shitje me atë në blerje në sektorin e bujqësisë, i cili do të garantonte taksim të lishëm dhe të drejtë dhe të ndershëm për operatorët e sektorit. Kërkesa e katërt, tërheqje në atatimi 10% të TVSH të inputeve bujqësore. A e dini ju se sa është rritur sot, çfarë kosto ka fermeri për të mbjellë këtë vit? Shikoni se sa vjet do t'i kthejmë për të mbjellur parcelat e tyre me grur. Absolutisht më asnjë, sepse urea ka vajt me 100.000 lekë, nitrati me 76, dapi me 105.000 lekë. Do t'i shtoni edhe 10% tani, dhe shkoni i thoni atyre mbillni. Mbillni, por nuk do korrin, sepse do shkoj borxhi tyre dhe do detyrohen të ikin dhe të lënë vendin siç e ka lënë. Sot një pjesë e fshatrave si Goriçe që mbahej për pjesën më të madhe të serave i kanë lënë, i kanë braktisur, e gjithë zona po i braktis serat, dhe kjo është një turp dhe i skandal. Si pretendoni ju të bëni bujqësinë? Ku është bujqësia juaj? Hajde pa dëgjoni atje në shesh, ishin 3.000 fermerë sot, grumbullues dhe eksportues. Psa u mblodhen këta kur ju votues tuaj një pjesë dërmuese? Pa sot ishte e bukur se ishte majtë e djathtë dhe pa parti politike brenda. Po, ishte zëri fermerëve realisht çfarë kërkoni nga ju. Ktheni kokën, dëgjoni pa kaluar buxhetin. Dhe i ftoj të gjithë deputetët e majtë, po që ka marrë kokër vote atje në Lushnjë, në Fier apo Gjykundit, të mos ta votojnë këtë buxhet të turpshëm për fermerët. Kërkesa e 5 kërkojnë orientim të fermerëve nga Ministria e Bujqësisë. Kërkojnë laborator të akredituar për analizat tokës dhe produkteve bujqësore, garantim të cilësisë së inputeve bujqësore, sigurinë ushqimore, siguri kombëtare. Dhe kërkesa e fundit është kërkojmë nga qeveria të angazhohet në rregullimin me ligj të kushteve dhe mënyrën të kryes tregtisë me produktet bujqësore për të garantuar interesa e palëve në këtë treg. Unë ju them dhe ju bëj thirrje, sot protesta ishte në Lushnjë paqësore. E trisht ishte vetëm se të gjithë produktet u lan jo të hidhen, sepse nuk mund të hidhet djersa çdo fermeri, por u lan për qytetarë lushnjarë. Radhe madhe për të marrë produktet falas. Kjo është trishtim për këta njerëz, kjo është se ku në çfarë drejtje po vete ky vend. Edhe një për ta mbyllur, në rast se nuk i plotësoni, nuk i dëgjoni, protesta do përshkallëzohet këtu në Tiranë dhe nuk do gjeni brym miu për të futur. Faleminderit. Fjala për zonjën Ermonela Felaj, përgatitet zoti Dashnor Sula. Faleminderit zonja kryetare.